Vendja e para përgjegjësisë së gjithë atyre personave që lejuan dhe ndërtuan pa kriter dhe cilësi është një nga prioritetet e qeverisë. Kryeministri Edi Rama në mbledhjen e radhës së Këshillit të Ministrave deklaroi se po bëhen gati të gjitha dosjet për ata që abuzuan me ndërtimet. Punën paralele që po zhvillohet për hetimet dhe për nxjerrjen e përgjegjësive dhe vendosjen para përgjegjësisë të gjitha tyre që godinat e dëmtuara, godinat e bërë të pabënushme apo të shëmbura, po e po janë produkt i shkeljeve. Gjatë mbledhjes, Rama foli edhe për planin e rindërtimit në lagjet e reja të parashikuara që do të ndërtohen në kryeqytet, ku do të strehohen familjet e prekura nga tërmeti. Duhet një ndërhyrje fort në kombinat dhe ndërtimi i një bloku të ri, banesash, një pik tjetër tek 5 maj, pranë lumit, dhe një tjetër në uzinën, në ishtë të kishë uzinë e atë traktorve. Kryeministri Rama porositi ministrat që të lajmërojnë banorët e Laçit, godinat e të cilëve janë prishur që të boshatisin shtëpit, në mënyrë që Turqia të filloj punën për ndërtimin e banesave të premtuara. Premtimi i presidentit Turqisë për 500 shtëpi të filloj të realizohet. Dhe aty, faktikisht, kemi blokun më kompakt edhe kemi hapësirën më të mundshme për të vepruar tani. Kreu i qeverisë u shpreh se do të ketë kontrollet të shumta në mënyrë që të mos ketë asnjë përfitues abuzues.